Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken sheh marrëdhënie gjithnjë më konfrontuese mes Shteteve të Bashkuara dhe Kinës, por shton se mbeten pista bashkëpunimi. Vazhdojnë protestat në Myanmar, një ditë pas shtypjes së përgjakshme të demonstrimeve kundër juntës ushtarake. 14 të plagosur në Indonezi nga sulme terroriste gjatë shërbesave fetare në një katedrale katolike. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit të Amerikës Ditari. Unë jam Ardita Dunellari. Në këtë emision do t'ju sjellim raporte nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia e Veriut mbi përpjekjet për të vaksinuar popullatën kundër COVID-19. Ndërkohë që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë diversifikuar burimet e vaksinave në përpjekje për të shtuar shanset për furnizim, edhe Kosova pret më së fundi të marrë dërgesat e para me vaksina, pasi mbetet i vetmi vend në Evropën Juglindore që nuk ka filluar ende vaksinimet. Do flasim sot edhe për mbarvajtjen e procesit të censusit në Maqedoninë e Veriut dhe debatet që e kanë shoqëruar këtë proces. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken thotë se sheh aspekte gjithnjë e më konfrontuese në marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara dhe Kinës. Shefi i diplomacisë amerikane i bëri komentet në një intervistë me rrjetin televiziv CNN që u transmetua sot, ku ai shtoi se kjo marrëdhënie ka pa diskutim dimensione rivaliteti, por ka edhe pista për bashkëpunim mes këtyre dy fuqive. Dje Shtetet e Bashkuara kritikuan sanksionet që vuri Pekini kundër dy zyrtarëve amerikan për të drejtat fetare, si dhe kundër një ligjvënësi kanadez, të vëna pas komenteve të dy vendeve perëndimore lidhur me trajtimin e pakicës ujgure të Kinës. Sekretari i Shtetit Blinken u pyet gjatë intervistës edhe për tubacionin e gazit natyror Nord Stream 2, në veçanti në lidhje me masat që mund të marrë Washingtoni për të penguar ndërtimin e kësaj strukture nga Rusia drejt Gjermanisë. Zoti Blinken tha se vendimi përfundimtar është në dorë të atyre që përpiqen ta ndërtojnë këtë tubacion. Shtetet e Bashkuara, ashtu ai, thjesht duan që kundërshtitë e tyre ndaj këtij projekti të kuptohen qartë nga këto vende. Demonstrimet kundër grushtit të shtetit në Myanmar i filluan sot në qytetin jugor të Dai Viet, megjithse në këtë qytet të vogël ishin përhapur shqetësime se forcat e sigurisë do të qëllonin në vend këdo që dilte në rrugë pas mesditës. Rreth 40 mësues e inxhinier marshuan me flamuj e me pankarta në duar, me thirrjet për t'i dhënë fund juntës ushtarake dhe për të rikthyer në vend demokracinë. Edhe grupime të tjera vazhduan demonstrimet gjatë gjithë ditës, në një shenjë rezistence përballë shtypjes së ashpër të forcave policore e ushtarake. Dje u shënua dita më e përgjakshme që nga grushti i shtetit i një shkurtit. Forcat e sigurisë në Myanmar vran 114 vet, përfshirë këtu edhe fëmijë gjatë protestave në qytete të ndryshme të vendit. Komandant të lartë ushtarak amerikan dhe homologët e tyre nga 11 vende të tjera demokratike dënuan dje përdorimin e forcës kundër protestuesve, duke thënë se udhëheqësit ushtarak të Myanmarit kanë humbur besueshmërinë në popullat. Të paktën 14 vet kanë mbetur të lënduar kur dy persona sulmuan një katedrale katolike sot në Makassar të Indonezisë gjatë kremtimeve fetare. Besimtarët ishin mbledhur në një kishë për kremtime që lidhen me Pashkët, kur autorët e sulmit aktivizuan bomba duke hedhur veten në erë. Dy autorët ishin të vetmit që mbeten të vdekur në këtë incident. Presidenti Joko Widodo tha në një koment të transmetuar në televizion se i dënon me forcë akte të tilla terrorizmi dhe se ka urdhëruar shefin e policisë të hetoj rrjetet që mund jenë përfshirë në këtë akt. Autoritetet thanë se po përpiqen të zbulojnë nëse autorët e sulmit kishin lidhje me rrjete ekstremiste dhe nëse ky incident ishte reagim ndaj arrestimeve të fundit të disa të dyshuarve për ekstremizëm, tha një zëdhënës i policisë. Presidenti indonezian u bëri thirrje indonezianëve të ruajnë qetësinë dhe të kremtojnë pa frikë. Policia kanadeze po kërkon ndihmën e publikut për të ndriçuar rrethanat e një incidenti vdekjeprurës dje në një bibliotekë publike në Vancouver. Një grua mbeti e vdekur dhe 5 veta u plagosën në një sulm me thikë në periferi të Vancouverit. Policia tha se ka ndaluar një person të dyshuar për sulmin. Incidenti ndodhi në orët e pasdites dhe hetuesit kanë bërë thirrje për paraqitjen e dëshmitarëve, sidomos të atyre që mund të kenë regjistruar ngjarjen me video dhe më pas e kanë postuar në median sociale. Kemi 6 viktima me plagë thike, një prej tyre fatkeqësisht humbi jetën nga plagët,
tha togeri i policisë Frank Yang në një konferencë për shtyp të transmetuar nga televizioni kanadez. Besojmë se personi ndaluar ishte autori i sulmit, pa dyshim duam të dim shkakun, tha togeri gjatë komenteve para bibliotekës ku ndodhi incidenti. Nuk janë ofruar hollësi për të dyshuarin, por togeri tha se personi ka një të kaluar kriminale. Kryeministri i kanadez Justin Trudeau komentoi përmes Twitterit duke thënë se të gjithë kanadezët janë me mendje pranë të plagosurve nga ky sulm. Presidenti egjiptian Abdel Fattah al-Sisi ka dhënë urdhër për të filluar përgatitjet për shkarkimin e anijes gjigante të transportit që ka ngecur në mes të kanalit të Suezit. Ania ka krijuar probleme serioze për autoritetet egjiptiane, por edhe për kompanitë që varen nga trafiku detar që kalon në për këtë korridor të rëndësishëm të transportit botror. Mbi 300 anije presin radhën prej ditësh për të kaluar kanalin tashmë të bllokuar, shumë të tjera janë detyruar të gjejnë rrugë alternative që u kushton shumë më tepër kosto dhe kohë, ndërkohë që tarifat e transportit të anijeve cistern për naftën thuajse janë dyfishuar pas bllokimit që ka dëmtuar rënd sistemet globale të furnizimit. Ania me kontejner Ever Given mbetet e bllokuar në kanalin e Suezit për të 6-ën ditë radhazi, duke penguar qarkullimin e një nga korridorët ujore më të ngarkuara në botë. Më shumë se 320 anije prisnin të dielën në radhë për të kaluar kanalin, disa në drejtim të detit Mezdhe e disa tjera drejt detit të Kush, sipas agjencisë Leth, e cila menaxhon shërbimet e kanalit. Dhjetra të tjera presin të fillojnë lundrimin drejt kanalit, ndërsa shumë kompani po mundohen të gjejnë rrugë alternative. Anija gjigante Ever Given që transporton mallra nga Azia drejt Evropës, nga e marta ngecin në kanalin e ngushtë të krijuar nga njeriu si dalje përmes kontinentit afrikan dhe nga dishullit Sinai, nga oqeani Indian për në detin Mezdhe. Disa ekspertë paralajmërojnë se edhe në skenarin më të mirë të mundshëm, por zhvendosjen e anijes mund të duhen të paktën 5 ditë ose një javë. Kapiteni Nicolas Sloan, nënkryetari Unionit Ndërkombëtar të Shpëtimit, tha se vendodhja e anijes, madhësia e saj dhe sasia e madhe e ngarkesave e bëjnë më të ndërlikuar operacionin e zhbllokimit. Ajo është ania më e madhe që ka kaluar ndonjëherë në kanal dhe vendodhja e saj e bën kalimin teje të vështirë. Në skenarin më të kesh do të duhej heqja e ngarkesës, gjë që mund ta imagjinoni. Një anije e transportit përmes lumeve mund të marrë 400 kontejner, kështu që do të duhen rreth 300 të tilla për të zbrazur këtë anije gjigante. Zoti Sloan thot se zgjidhja ideale është përqendrimi në pastrimin e sipërfaqes përreth dhe nën anije në mënyrë që të mundësohet lundrimi. Autoritetet që po punojnë për rihapjen e kanalit janë në luftë me kohën, thot kapiteni Sloan, i cili udhëhoqi përpjekjet për të shpëtuar anijen e lundrimit Costa Concordia, e zhytur në vitin 2012 në Itali. Sa më shumë që zgjatet koha, gjendja e anijes përkeqësohet, sepse ajo vazhdon të zhytet ngadalë. Anijet janë krijuar për të qenë në lëvizje, jo për të shëndruar në atë pozicion me një ngarkesë të plotë për javë me radhë. Pra nuk është një situatë e lehtë, është mjaft sfiduese. Bllokimi i trafikut detar mund të ndikojë në dërgesat e naftës dhe gazit në Evropë nga lindja e mesme. Ekspert janë nga Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë, Toril Bosoni, tha se inventaret e naftës janë duke psuar rënje, por furnizimi vazhdon të jetë i shëndrueshëm, pasi janë mbi nivelet e furnizimit të vitit të kaluar. Si pasaj është tregu i anijeve cistern që do të bartë barën kryesore të krizës. Ne nuk po humbasim furnizim me naftë, por kjo do të ndikoj të kanijet cistern nësa ato duhet të përshkojnë rrugë më të gjatë për rreth Afrikës e Jugut, gjë që zgjat rrugëtimin me 2 javë dhe rrit tarifat e transportit. Rreth 10% e tregtisë botërore lëviz përmes kanalit të Suezit, i cili ka një rëndësi të veçantë për transportin e naftës. Në Tiranë autoritetet nisën sot vaksinimin e banorëve mbi 70 vjeç me vaksinën kineze Sinovac. Shërbimet shëndetësore ngritën disa tenda në sheshin Skënderbej si qendra vaksinimi, ndërsa pika të ngjashme po ngrihen në të gjithë vendin. Pandemia COVID-19 vazhdon të shtrihet në shumë zona, duke shkaktuar vdekje dhe duke infektuar rishtas disa qindra qytetarë çdo ditë. Korrespondenti Liriana Golli njofton nga Tirana.
Me vaksinën kineze të sapo mbritur në Shqipëri, nisi sot vaksinimi kundër virusit COVID-19 i banorve me grup moshat mbi 70 vjeç në të gjithë vendin. Shqipëria është përfshirë kështu në dy fushata paralele, një fushat vaksinimi për jetën dhe një fushat elektorale për parlamentin e ri, donse rregullat e pandemisë kufizojnë jetën e banorve prej një viti. Për kryeqytetin, krahas qendrave shëndetësore nëpër lagje, u ngritën edhe dy tenda nga punonjësit e shëndetësisë në sheshin Skënderbej si qendra vaksinimi. Qytetarët e moshuar i morën vaksinat mes një entuziazmi të përmbajtur dhe shpresës se do të shmangin më në fund rrezikun e pandemisë që ka frenuar ndjeshëm jetën e tyre duke i mbyllur me oraret e gjata në banesë dhe me një seri masash mbrojtëse. Mirë, shumë mirë, mbi gjitha rregullin që pëlqejm shumë. Se s'kemi asnjë lloj vonese, asnjë, të gjithë rrim këmbë. Shumë rregull, erdhëm mirë, kohë mirë, vendi marr i bëll shumë i bukur. Bukuria e madhe bë. Shumë të rregull të gjithë punojësit që janë këtu. Me kulturë, me edukatë, me profesionalizëm. Zyrtarët parashikojnë se brenda 2 muajve të ardhshëm do të jenë vaksinuar afro 500.000 banor me furnizimet e reja me vaksina. Të parat që nisën vaksinimin ishin mjekët dhe punonjësit e shëndetësisë, arsimtarët dhe qytetarët e moshës së tretë. Brenda majit ne do kemi gjysmë milioni shqiptarë të vaksinuar dhe kam bindjen e plot që do të ecim shumë shpejt pasi kemi siguruar sasira të konsiderueshme. Vazhdojmë punën për siguruar të gjitha sasitë nevojshme. Pandemia ndërkohë vazhdon të infektojë rishtas për ditë disa qindra qytetarë dhe vazhdon të marrë jetë njerëzish të moshave të ndryshme. Autoritetet shëndetësore vlerësojnë se një pikë ulmore e pandemisë me më shumë vdekje dhe infektime ishte në mesin e muajit shkurt. Një seri masash kufizuese janë ende në fuqi dhe spitalet janë në vështirësi për numrat e lartë të pacientëve. Gjithsej në një vit janë regjistruar afro 2200 vdekje dhe mbi 120.000 infektime me COVID-19. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Në Kosovë pritet të mbrinë sot dozat e para të vaksinave kundër COVID-19 në kuadër të programit COVAX. Autoritetet thanë se sonte pritet të vinë 24.000 vaksina nga rreth 100.000 që janë premtuar Kosovës, vendi i vetëm në Evropën juglindore që nuk ka asnjë vaksin kundër COVID-19. Vendi po përballet kohët e fundit me një val të re të prekurve nga koronavirusi, i cili që nga mars i vitit kaluar u ka marrë jetën mbi 1.800 vetëve. Më hosish njofton korrespondenti Leonat Shehu. Të dielën në mbrëmje, Kosova pret të marrë dozat e para të vaksinës kundër COVID-19 nëpërmjet programit COVAX. Sipas zyrtarëve të Ministrisë së Shëndetësisë, sonte arrin 24.000 vaksina të prodhuara nga kompania AstraZeneca, nga gjithsej 100.000 doza që janë premtuar për Kosovën në kuadër të programit të COVAX. Të tjerat Kosova duhet i blej vetë. Sipas Tjoplianit të Ministrisë së Shëndetësisë, faza e parë e vaksinimit do të përfshijë grupet e popullatës që përballen me rrezik të lartë të infektimit, siç janë punëtorët shëndetësor të moshuar dhe ata me sëmundje të rënda. Qeveria e re e kryeministrit Albin Kurti, që mori detyrën ditë më parë, ka shpallur përparësi luftën kundër pandemisë, ndërsa është zotuar për vaksinimin e 60% të popullsisë deri në fund të vitit. Kosova është vendi i vetëm në Evropën juglindore që nuk ka pasur asnjë vaksinë dhe sasinë e parë të tyre po e siguron në një periudhë përballje me shtim të numrit të viktimave dhe atyre që po preken nga koronavirusi. Të dielën, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike konfirmoi se 10 veta kanë humbur jetën gjatë 24 orëve të fundit nga pasojat e infektimit COVID-19, ndërsa janë shënuar 914 raste të reja të prekurve nga kjo sëmundje. Rastet e fundit e quan në afër 88.000 numrin e përgjithshëm të prekurve dhe në 1.840 numrin e atyre që kanë humbur jetën nga pasojat e koronavirusit. Gjatë 24 orëve të fundit, sipas institutit, janë shpallur të shëruar 604 veta, duke quar në më shumë se 72.000 raste numrin e përgjithshëm të shëruarve. Aktualisht afër 14.000 llogaritën si raste aktive. Kosova vazhdon të mbajë masa të lehta kufizuese për frenimin e COVID-19, ndërsa ekonomia e saj po përballet me vështirësi nga pasojat e mbylljeve të herpashershme gjatë vitit të kaluar. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Sot në aeroportin e Shkupit mbritën 24.000 vaksinat të kompanisë AstraZeneca përmes programit COVAX të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Vaksinat e prodhuara në Kore të Jugut arritën me një aeroplan komercial nga Stambolli. Autoritetet maqedonase i prisnin vaksinat që prej para një muaji. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe tha se vaksinimi do të fillojë mërkurën pasi të kryen procedurat administrative në agjencinë e Barnave, dhe të parët që do të marrin doza do të jenë 70.000 persona të moshës mbi 75 vjeç me sëmundje kronike,
të cilët tashmë kanë aplikuar për të vaksinuar. Ministri tha se shpërndarja vaksinave do të bëhet sipas vendbanimit të grupeve që do të vaksinohen. Për banorët e Shkupit, ndërkohë autoritetet po përgatisin një palestër të madhe sportive si qendër të vaksinimit. Ambasadorja amerikane në Shkup, Kate Mary Burns, tha se përhapja shpejt e Covidit ka treguar se asnjë vend nuk mund veprojë vetëm kur është fjala për sfidat globale. Do të përballemi dhe do ta kalojmë këtë sfidë nëse qëndrojmë bashkë dhe punojmë së bashku si partner, siç jemi këtu sot, u shpreh ambasadorja. Dërgesa e radhës e vaksinave AstraZeneca pritet të mbrijë deri në fund të muajit ardhshëm. Ndërkohë që ministri Filipshe bëri të ditur se gjatë prillit pritet të arrijnë edhe 100.000 vaksina kineze. Deri tani janë vaksinuar 7.000 qytetarë të Maqedonisë së Veriut, nga ana tjetër këto ditë qindra vet kanë shkuar në Serbinë fqinje për të marrë vaksina në bazë të marrëveshjes mes dy vendeve. Pak ditë më parë rreth 100 gazetarë nga Maqedonia e Veriut po ashtu shkuan për të imunizuar në Serbi, kryesisht në qytetet e Nishit dhe Vranjës. Procesi i regjistrimit të popullsisë që po mbahet për diasporën e Maqedonisë së Veriut ka mobilizuar edhe faktorët politik me thirrjet për t'u regjistruar, ndërsa opozita maqedonase po bën thirrje për shtyrjen e procesit për shkak të pandemisë. Deri tani janë regjistruar mbi 150.000 qytetarë me origjinë nga Maqedonia e Veriut. Censusi brenda vendit duhet fillojë më 1 prill dhe të zgjas deri më 21 prill, njofton nga Shkupi korrespondenti Isak Ramadani. Regjistrimi i popullsisë që aktualisht po zhvillohet në diasporë dhe brenda pak ditësh do të fillojë edhe këtu në Maqedoninë e Veriut, kanë nxitur mjaft debate dhe si edhe në të kaluarën po merr dimensione politike. Opozita e drejtuar nga VMRO-DPMNE-ja, e cila në fillim kërkonte shtyrjen për një vit të procesit për shkak të mospërputhjes sipas saj me rregullat e Eurostatit, tash ngul këmp që censusi të shtyhet për një vjesht për shkak të pandemisë së koronavirusit. Nga ana tjetër, pushteti është i vendosur që censusi të bëhet me dojmos vetëm nëse nuk përshkallëzohet gjendja me koronavirusin. Qeveria paralajmëron gjoba për ata që thrasin në bojkotimin e regjistrimit të popullsisë dhe për ata që nuk ua hapin dyert regjistruesve. Megjithatë, një takim që pritet të mbahet të hënën midis kryeministrit Zoran Zaev dhe kryetarit të VMRO-s Hristian Mickovski do të sqarojë nëse do të ketë shtyrje të procesit ose jo. Drejtori i Endit të Statistikave, Apostol Simovski, thot se censusi para së gjithash është një operacion që siguron të dhënat bazë për krijimin e politikave jetike për qytetarët. Imate ta mozhnost slobodno i bez nikakov pritisok da se izjasnite na kakav. E keni lirinë që të deklaroheni ashtu siç ndjeheni dhe shfrytëzojeni këtë mundësi, tha drejtori Simovski, duke u bërë thirrje qytetarëve që të harrojnë të gjitha thirrjet për bojkotimin e censusit, të harrojnë trysninë dhe imponimin e frikës se me anë të regjistrimit dikush do të preket nga sëmundja e tmerrshme e koronavirusit. Do t'i respektojmë protokollet deri në pikën e fundit dhe askush nga pjesëmarrësit në regjistrim nuk do të ndikojë që pandemia të përhapet, tha zoti Simovski. Censusi i fundit në vitin 2002 nxori pak mbi 2 milion banorë, prej tyre 25% shqiptar. Në 10 vitet e fundit ka pasur një shpërngulje drejt Evropës perëndimore dhe sipas vlerësimeve të Bankës Botërore kjo shifër tejkalon 400.000 shtetas të Maqedonisë, të cilët u larguan për një jetë më të mirë. Së këndemi, komunitetet jo shumic mund të realizojnë më shumë të drejta nëse përbëjnë të paktën 20%, apo kur janë 50% në një komunë të caktuar, mund të përdorin edhe simbolet e tyre kombëtare. Prandaj, shqiptarët japin rëndësi regjistrimit të diasporës, ku deri më tash janë regjistruar mbi 150.000 qytetarë me origjinë nga Maqedonia e Veriut, por jo të gjithë evidentohen si banor rezident. Thirrjeve për regjistrimin e shqiptarëve në diasporë është bashkuar edhe kryeministri shqiptar Edi Rama. Ju e dini më mirë se kushdo, dhe kush për jush nuk e di duhet ta mësoj, se nga numri i shqiptarëve të regjistruar në Republikën e Maqedonisë së Veriut, varet fuqia kushtetuese e popullit shqiptar të asaj republike mbi pjesëmarrjen dhe mbi vendimmarrjen në punët e atij shteti. Në këtë adresë, shkruani me krenari emrin tuaj, të babës dhe të nënës tuaj, që ju lindë shqiptar dhe që ju ja dhanë gjakun e gjuhën, të cilën ky regjistrim e mbron njësoj siç mbron dhe vetë popullsinë shtetformuese shqiptare të Maqedonisë së Veriut.
për censusin janë interesuar edhe shtetet e bashkuara, teksa ndihmës sekretari i departamentit të shtetit Matthew Palmer ka inkurajuar drejtuesin e opozitës Mickovski dhe partinë e tij VMRO-DPMN që të punojnë së bashku me të tjerët për të siguruar suksesin e censusit, që është një mjet i rëndësishëm statistikor për përmirësimin e qeverisjes, shkruan zoti Palmer. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani. Ndërsa administrata e presidentit Biden po rishikon politikën ndaj Kubës, sondazhi i fundit publik në shtetin Florida konfirmon anketat e mëparshme të opinionit publik që tregojnë se shumica e votuesve kubano-amerikan janë kundër një riangazhimi me këtë vend komunist. Qëndrimi në duke më i ashpër ndaj Havanës tregon një zhvendosje nga koha e presidentit Obama, gjë që vure edhe në zgjedhjet e vitit 2020. Pothuajse 2 milion kubano-amerikan jetojnë në Shtetet e Bashkuara, kryesisht në Florida. Ata përbëjnë një forcë të madhe politike në shtetin e lëkundur dhe për dekada me radhë kanë mbështetur vjen e ashpër ndaj Kubës e Fidel Castros. Historikisht, kubanët që shkuan në Florida pas revolucionit të vitit 1959 drejtoheshin nga ideja se çfarë duhet bërë për Kubën. Fillimisht mbi mundësinë e kthimit dhe pastaj çfarë mund të bëhet për regjimin dhe sistemin në Kubë. Kjo konkretizohej tek mbështetja për kandidatët kryesisht republikan që mbajtin qendrim të ashpër ndaj Kubës. Por kjo pikpamje filloi të ndryshonte gjatë administratës së presidentit Obama. And so when you had Obama come in 2009, me fitoren Obamës në vitin 2009 ndodhi një nxitje mes popullsisë jo të bardh për shanse dhe mundësi të reja. Obama bëri për vete shumë njerëz dhe këtu përfshihen dhe kubanët. Energized a lot of people and that included Cubans. Gjatë dy mandatave presidenti Obama zbuti kufizimet të udhëtimit dhe hoqi Kubën nga lista e shteteve që sponsorizojnë terrorizmin. Në vitin 2016 ai u bë presidenti i parë amerikan që viziton këtë shtet ishull që nga viti 1928. Në kohën e udhëtimit të tij, anketa tregonin se mbi gjysmë e emigrantëve kuban në Florida mbështesin politikat e tij. Por kur Donald Trump u bë president, Washingtoni ashpërsoi qëndrimin ndaj shtetit komunist. Në ditët e fundit të presidencës së tij, Kuba u revendos në listën e shteteve sponsorizuese të terrorizmit, si dhe u revendosën disa nga kufizimet. Vota kubano-amerikane po ashtu po ndryshonte. Why might they have voted for Trump or for Republicans and arsyeja se pse kubano-amerikanët mbështeten Trumpin dhe republikanët është se me polarizimin e politikës amerikane, edhe çështja për Kubën doli në krye të problemeve. Nuk kishte të bënte me ekonominë apo shëndetin, por ishte kart specifike në interes të kubanëve që u luajt nga republikanët. Sipas një sondazhi të publikuar në mars, 66% e komunitetit kubano-amerikan tani mbështesin mbajtjen e embargos amerikane ndaj Kubës, krahasuar me vetëm 36% në vitin 2015. Anketa e fundit po ashtu tregon se 56% e kubano-amerikanëve në Florida janë kundër zbutjes së ndalimit të udhëtimeve, qëndrimi pa ndryshuar nga anketa një vit më parë. Më shumë kuban po votojnë për republikanët për të mbajtur një politikë më të ashpër ndaj Havanës, thonë analistët. 2020, the Trump campaign and the Republican Party. Fushata e presidentit Trump dhe republikanët bën një punë të jashtëzakonshme për të depërtuar tek votuesit kubano-amerikan dhe komunitetet e tjera hispanike në Florida. Ata kuptuan më mirë se demokratët, se shumë njerëz në Florida nuk identifikohen si latino apo hispanik. Ata nuk e shohin veten si një grup i gjerë kulturor, por identifikohen me vendin nga erdhën familjet e tyre. Edhe pse administrata e presidentit Biden po shqyrton politikën ndaj Kubës, zëdhënësi e shtëpisë së Bardhë Jen Psaki tha për shtypin se marrëdhëniet me Kubën nuk janë përparësi kryesore. Ndërsa sondazhet tregojnë se shumica votuesve kubano-amerikan janë kundër ngrohjes së marrëdhënieve me Havanën, demokratëve do të duhet të gjejnë një mënyrë për të bërë për vete këtë grup votuesish. Një dokumentar i ri me 4 pjesë i titulluar Allen kundër Pharaoh
përqendrohet tek akuzat për abuzim seksual që Dylan Farrow ngre ndaj babait të saj, një emër I njohur I kinemas amerikane. Regjizori dhe skenaristi Woody Allen I ka hedhur poshtë këto akuza. Korrespondentja e Zërit Amerikës Penelope Pulo bisedoi me kineastët që realizuan dokumentarin. This is the story of two of the biggest stars in the world. The father is Woody Allen, writer, director, actor. The mother is Mia Farrow, his co-star and mother of his three children. Mia reportedly has a video of their daughter Dylan explaining how Allen molested her. Në dokumentarin me seri Allen kundër Farrow që po transmetohet në rrjetin kabllor HBO, kineastët Kirby Dick dhe Amy Zirik bëjnë një përshkrim të detajuar të akuzave që Dylan Farrow ngren ndaj babait të saj për ngacmim seksual kur ajo ishte 7 vjeç. We have put forward a four-part series. Kemi paraqitur një seri me 4 pjesë, me prova, dëshmitar okular, fakte, dëshmi, me proces verbale të policisë, vizatime, diagrama. Ajo çka dua të them është se kjo nuk është diçka e sajuar. Sipas dokumentarit, akuzat e Dylan Farrow për ngacmim seksual ishin thelbësore në betejën mes Woody Allen dhe Mia Farrow për kujdestarinë ndaj saj. Betejë që u zhvillua në një gjykatë të shtetit New Yorkut në vitin 1992. Megjithëse gjykata vendosi në favor të Mia Farrow, Allen nuk u ndoq kur penalisht për abuzim seksual. Duke folur me kineastët, Dylan Farrow thotë se gjatë gjithë jetës, dëshmitë e saj personale janë eklipsuar nga fuqia dhe fama e babait të saj. He made me feel so special. That's where things get really, really complicated. Ajo thot se jeton ende me traumën e abuzimit. Sipas revistës Hollywood Reporter, Allen është kundër përgjigje duke e quajtur Allen kundër Farrow një sun të paskrupull që ka lënë jashtë mendimin e tij mbi këtë çështje. Por kineastët thonë për Zërin e Amerikës se Allen nuk pranoi të intervistohej. We would have welcomed an interview with him if do ta kishim pritur një intervistë me të. Nëse do të isha në vend të tij dhe do ta kisha dashur vërtet, do të flisja absolutisht me të gjithë. Nëse do ta ndjeja se po më bëj një padrejtësi e madhe. Cynthia Funch, e cila udhëheq departamentin e filmit në Universitetin George Mason, thot se vitet e fundit ka pasur një numër dokumentarësh investigativ që shqyrtojnë akuzat bëra publike dekada më parë për abuzime seksuale nga njerëz me pushtet. I do think that that's part of what the documentary. Mendoj se kjo është pjesa e asaj që po bëjnë aktualisht këta dokumentar. Ata po trajtojnë raste që janë shtypur apo ndrydhur, dhe në këtë kuptim ata janë të rëndësishëm. In that sense they're important. Një shembull i mirë thot ajo janë prodhimet e mëparshme të Kirby Dick dhe Amy Zirik. Dokumentari nominuar për Oscar në vitin 2012, Lufta e padukshme mbi përdhunimet sistematike të grave në ushtri, u ndoq në atë kohë nga anëtarët e Kongresit dhe sekretari i Mbrojtjes Leon Panetta, I cili më pas bëri ndryshime në politikën e ndjekjes penale të përdhunimeve në ushtri. Filmi I dy kineastëve, I nominuar për Oscar në vitin 2015, Terreni për gjueti, ndezi diskutimet rreth sulmeve seksuale në kampuset e kolegjeve. Zonja Faç thotë se kohët e fundit dokumentarit I mbijetosh R. Kelly-t, ku shfaqen një numër grash që bëjnë akuza për abuzim seksual ndaj muzikantit famshëm Robert Kelly, nxiti hetimet ndaj tij. All the women are alive. Ai përballet tashmë me akuza seksuale. Dokumentari I paprekshmit, ngritja dhe rënja e Harvey Weinstein risolli në vëmendje akuzat për abuzime seksuale nga ana e tij. Producenti I filmave është dënuar me 23 vite burg për përdhunim dhe sulme seksuale. I'm all for consequences. Unë mbështes atë qasje që çdo gjë që bën duhet ballafaqohet me pasojat. Kjo lëvizje për të bërë njerëzit më të përgjegjshëm për veprimet e tyre, mendoj se është një lëvizje vërtet e mirë dhe e shëndetshme. Kirby Dick thot se dokumentarët mbi abuzime seksuale të tilla si Allen kundër Farrow po shërbejnë për të informuar lëvizjen Me Too. It gives solace. Kemi modelin e dikujt që ka folur hapur dhe unë mendoj se ky është një far lehtësimi. U jep mbështetje të mbijetuarve të tjerë, të cilët mund të zgjedhin të flasin ose jo, qofshin të rritur a fëmijë. Këto ishin materialet që përgatitëm për ditarin e sotëm, mund të vazhdonit në ndihni përmes Facebook-ut apo YouTube-it, si dhe në faqen tonë zëriamerikës.com. Natë në mirë dhe mirë pafshim.